Pas një fundjave të qete të bukur me temperatura të larta, Durrësi u zgjua këtë mëngjes me më pak shoqëritje njerëzish. Qytetoria Aulantia numëronte shumë më pak qytetar këtë të martë. Lëvizjet ishin të pakta dhe për gjatë qytetores të zinte syri shumë pak kalimtar. Buzdetit shpente në qëndronin mbi valet e ti edhe pse ishin të trazuara. Leshterikët mbulonin bregun duke kryuar kështu pirgje. Kuaj e branët dhe e vrejtur ka bërë që qytetoria e qytetit të jetë e zbrazët këtë ditë.